fillim, shkurt të lutem. Në kryetare bashkisë Shkodër, kryetare bashkisë 8 vjet. Antar këshillit Qarkut, antar këshillit Bashkiak 8 vjet. Do të thënë e njoh pushtetin vendor, jam ekspert e pushtetit vendor, prandaj do të ndej. Po 4 vjet pa vot. Është pa rregull këtu lutem tani se po ashtu është tani. Po shkak të këshillit Bashkiak. Jemi në minutat e fundit. Jo ta kemi parasysh të gjë. Lutem se shtur. Jo se shtur fare, mos kanë tregoni turpin. Turpin e keni aty s'merr pjesë zgjedhje. Nuk po flasim për qendrimet politike, të lutem. Unë jam të fort për gjatë hitër, do të thonë mos u përfshini ka shumë në përkatësi politike, se unë dua të diskutoj për çështje. Asu nuk dua të futem. Ba kanë bërë gjykat konstituese luftën unë tani, nuk e kanë bërë këtu. Edhe s'ka fituar as. Po ja atyre që. Prandaj mendoj ndryshe nga edhe nga lutem Valtana, se me sa duket në këtë pikë kemi arritur vetëm. Tani unë jam krejt mirë edhe s'kam asnjë lidhje fare domethënë, as se di fare. Unë kshu e vlerësoj dhe kshu është. Kshu mendoj unë.